Ja ku jemi sërish bashkë të nderuar shikues, është koha tani të vazhdojmë bisedën, pikërisht tek buxheti, tek menaxhimi i parave familjare, por tashmë do të kuptojmë se si është kjo në familjen Gjergji. Me mua në studio është zotëri Serem Gjergji dhe zonja Samije Bajraktari Gjergji. Përshëndetje dhe mirë se na keni ardhur. Përshëndetje, mirë se ju kem gjetë. Ju rastiset pak një pjesë të bisedës para prake, dëgjuat kam përshtypjen pak a shumë se çfarë u tha, kush menaxhon më mirë, kush harxhon më mirë. Se dia ja kanë qellu ata. Tash të shohim se si e keni organizuar ju në familjen e juaj. Megjithatë, të flasim pak për fillimet dhe për familjet e juaja në fëmijëri. Si ka qenë menaxhuar çështja e parave familjare? A fillojmë në grup? Po tash që po dihet në start, po shihet kush po merr fjalën. Në shtëpinë tonë, nona kon financat e shtëpisë, ndërsa baba ka qenë biznisi i shtëpisë, ose kisha me thonë, është ndame në humorin shtetëror, baba është shteti, nona është qeveria. Shteti mbledh paret, e qeveria i harxhon paret. Në familjen tonë tash, unë po mendoj që unë jam qeveria, e nona dhe nusja janë shteti. Këta kursejnë ma tepër, e gjojnë mënyrën e menaxhimit parës ma letë, e unë e kam shumë ma letë me harxhu. Si kemi ndoja këto role? Ka qenë vështirë mu ndoja këto role, kështu siç po ta zoti Serem? Jo, nuk është problem, se kur keni bashkëbisedim të mirë familjar, domethënë koordinohesh për çdo gjë që planifikon familja, atëherë është shumë lehtë. Po te na është pak vështirë, se me rroga që i kemi, dëgjova dhe parafolsin që tha, domethënë duhet me bo një planifikim shumë të mirë për me arrit me kalu muajin, për me arrit me bo qifët, kështu që duhet pak ma shumë, me pas atë qëllimin ku me qu parën. Edhe më bo një përshtypje dhe parafolsit, tek sëmundjet. Unë ka 2 muaj tash i bëj me 16 që jem këthy. Të më thënë edhe aty kemi po si familje. Nuk është hera por, se kemi pas rastin edhe me virin djes pas. A i ka vdek para 3 viteve. Kemi pas rastin me kancer në familje. 2 vite mas vdekjes ti, mu ka paraqit edhe mu kanceri. Të më thënë që kemi pas se sa kemi mujt me bo na, me shpenzimet tona, të të pagave tona, që nuk ja ka vli heq, edhe tash, nëse jemi drejt për drejt. Na kemi që cili për neshe kemi ka një engjëll, aty ndikush në ndimën. Po. Kështu që... Aty deshta me dalë që, të më thonë, sa i përket, sa do ti që mundohesh me kursy, në Kosovë është shumë shtirë. Bjen diçka që i gjumë për tokë gjitha? I gjumë për tokë, sepse janë të na, unë kisha gjujtë smundja e shekullit, sepse sa e kom vrejt, unë nuk ka familje që nuk është prejk nga kanceri, edhe më thënë është një kosto që kërkuat, edhe unë i falenderoj të gjithë ata që kanë ndihmu mu. Sot, gëzoni shëndet? Sot, jam që 2 muaj, thash jam këty prej Austrisë, po shpresoj që kam kalu atë krizën, po... Hajtë se Bajraktari e ti e ka gjënë që është se guri... është ajo, do më thënë, është tamam që i përshtatët familjes tonë, do më thënë që... Ne kemi, është dashtë me lonë diçka kesh, për me bo diçka mirë, në këtë aspekt. E para, e dyta, ne ju kemi qasë, në botë ka shumë, që e shoh për shembull, për lidhë me të pjesa që ka pas nevoj për financim për nusën, ka qenë në Austrinë shërim, dhe atje ka ndihmu motra, ka ndihmu familja kësaj që janë jashtë. Në përgjithësi, po nuk kemi pas ndonjë problem me dalë në lyp sikur tjerë që kanë nevojë në televizion ose diçka tjetër me po, për fat mirë. Mirë po, në përgjithësi, si tanësi, ka fund ndërkombëtare në cilat dush me apliku, edhe cilat ta mundësojnë për shembull me pas me nxjerrë një pjesë të parave, po të ne edhe nuk ka udhëzues, edhe nuk ka mundësi me u qas shumë lehtë. Po besoj që ka të bëjë edhe me edukimin e shoqënisë tonë, e cila nuk është shumë nivel. Na përshkruajmë sistemin e arsimit se ku është, edhe çka po dalin si rezultat në zonat që po dalin
Më të mirë kanë para 20 vjetëve edhe në kohën e pushtimit, se në kushtet po kushtet në shumë vështira. Tash kjo e para. Dyta, kursimi bëhet, mendoj unë, bëhet në disa nivele. Po kursimi më i madh si mas gjermanëve, se gjermanët njihen si popull që kursejnë mas shumë të në botë, bëhet në ushqim. Do thot, e kam rastin konkret, familja një shoku tem, punojnë burrë dhe gruaja, kanë 200-300 euro rrogën, e kanë 3 fëmijë në fakultet dhe më rrinë me kalu muin me zor, po e kalojnë muin. Edhe i pyeta një ditë, thash, çu shpe kalon? Tha, po ban me hamër 2 herë në muin mish. A po kupton? Do thotë dush me lënë diçka keq për mund të rrinë diçka tjetër me arroj. E janë disa gjona të cilat na në Kosovë, si shoqënia e shohim për shembull 3 herë në ditë mish, për çdo ditë, që është e teprume. U përmend edhe më herët shpenzimet e shumta në kafe të trinjëve, që ndoshta mezi fitojnë ose nuk i fitojnë, nuk janë para. Ose për familje si marrin, po. Për shembull një kafe në ditë ka një herë është 30 euro. Herë 12 muaj, kështu bëhet llogaria. Pastaj mundesh me kursyt në rrymë. Për shembull ne e shohim që ka shumë familje ka drita të lëndësh çdo ditën e gatë edhe gjithë natën, e cila i harxhon minimumin një dritë i harxhon 8 euro në muaj rrymë. Edhe mundesh me kursyt me atë sistemin e shpenzorit që veç kur ke nevojë me të lloj drita. Në ujë mundesh me kursy. Mundesh me kursy në derivate, mundesh me kursy në po mas shumë të pjesën e ushqimit, se veshmallja është diçka që s'ke çare pa bë. Ne e kemi një fat në Kosovë, këtë popull e Kosovës, që kemi në diasporën. Ata në ndihmojnë për shembull te mase, jashtëzakonisht shumë, edhe në kuadër kësaj zyrtarisht i bin rreth 900 milionë euro. Po jo zyrtarisht i bin edhe 1 miliard tjera, kështu që është relativisht një ndihmës në buxhetin e përgjithshëm familjar të secilit person. Ndërkohë, ju po përmendi rëndësinë e kursimeve. Si familje, çka mund të kurseni dhe çka nuk keni mundësi, nuk heqni dorë? A ka diçka që ja lejoni vetes më shumë ndoshta se ç'duhet? Po, si familje kemi pas fatin e cekje dhe serimbi, që kemi shumë familjar jashtë, edhe menoj që te garderoba, unë po flas për vete personalisht shumë pak, do më thënë harxoj për garderobë tem. Fal motrave, kunatave të mia, që janë jashtë, familjes së rimbit në Amerikë dhe gjithve, shumë pak. Shumë pak edhe unë, po dhe fëmija. Për së rimbi s'po flasë, ky tash ka fillu pak ma shumë me kursy, se ka hinë atë moshën e kursime me matë më dhëmëra. Se deri më tash? Unë jem konë thash, unë jem konë qeveria. qeveria. Së rimbi ka shpenzu shumë, po tash e ka po që duhet edhe ky pak me kursy. Dhe më thonë, janë kjo pjesa, sa i përket ushqimit, jemi mundu, dhe më thonë, me bo një kursim, po është të shumë problem të ushqimi. Tash e ceka së mundjet, për shembull, thot një kur kime hangër bio. Ti duhet me shku me zgjedh ushqimin cilës edhe për çdo ditë kemi raste kur cekët që ushqimi është shumë i shtrenjtë. Po dhe është shumë me cilësi jo cilësor. Rishta, si ta tham një rast, që në Gjermani, një litër tomël është 42 deri në 46 cent. Prodhim gjerman është prodhim vendor. Ne kemi një litër tomël për shembull për 79 cent për pjetë, që është diçka që nuk qëndron. Edhe e kam pa për shembull rasti konkret, ndoshta po gaboj, po posh ministri tha do të më dënu ata që bin për tomlin për Bosnën se kanë pru malirë se prodhimi vendor. Është e çuditshme ajo, kur e ka fabrikën kështu, e ka tregun kështu dhe s'ka nevojë me bërë kurrë. Furnizimin e ka ti kush, edhe poshtë se di. Qeveria jonë dhe shteti jonë po mendon i orientuar drejt fitimeve të ngushta, jo pak ma gjanë për qytetarët e Kosovës. Se na kemi shumë bujës, që kemi shumë në aspektin e produkteve vendore. Për shembull, më shtrajt del patligjoni i Kosovës që e ka mjell shpe, e ka qit në bërë me shit ose në rrugë, edhe nuk merr kur sa që vjen prej Greqisë, për shembull, ose prej Turqisë ose prej dikun tjetër. Do të thosh diçka dikun një diskrepancë, diçka po ndodh, diçka dikun. Të thotë te kursimet është problem? Është pak problem. Po është pak problem. Ka mundësi me bën këtë mënyrë. Për shembull, qeveria mundet, Ministria e Bujqësisë mundet me bë serat familjare mi pas papare. Edhe njerëz me mund me zhvillu produktet familjare, kastraveca, patligjona, speca, bostane, çdo gjëna për një familje për shpe. Edhe kjo ndihmon për shembull një gjysore, një orë serë.
Kjo ndihmon komplet biznesin familjar tek familjet e cilat kanë tokë, kanë infrastrukturi, kanë mundësi. Jo ato që se kanë, por krejt ata që e kanë. E kjo ndihmon, kisha me thonë, në aspektin e ushqimit, të produkteve që paktën sezone që janë. Sepse sera ju e dini që banë pak ma herët e ma hunë, ka mundësi me bënë saj. E para, e dyta, ka mundësi mos me njek teknologjinë. Në shpinë tonë, na nuk i kemi telefonat më të mirë që kanë dalë në treg, na nuk i kemi televizorin më të mirë që ka dalë në treg, na nuk i kemi edhe kerrin më të mirë që ka dalë në treg. Po i kemi pas. Po, dikon, s'po di, po në përgjithësi. Edhe kjo është se televizori njëjtë ka ngjyrat, njëjtë ka gjitha, edhe mirë është me përshtat vetëm me kohën e cilën është tërhalë. ZDF-in e Gjermanisë, për shoni ditë, për shkojnë të pasanikë me ma në Gjermaninë dhe për thojnë, a ki televizorin ma treun? Tha, po e kam. Edhe, kër tha jo, nuk është ma i rrë, tha se kjo është televizori ma i ka dalë para 2 ditëve. Thot, kjo është e problemi, pra vazhdimisht, teknologjia jetë për çdo ditë, po mirë është familjarët me orientu në ata që mundet me zgjatë, në aspektin afatgjatë. Tjetër sa mund është me kushty me jetu me ajrë, mësë me hamër kur që. Si planifikoni shpenzimet mujore? A bëni një plan të atyre që farë mungojnë, që duhet pa tjetër të blehen, edhe shpenzimet, si që përmendur rryma ujë, këto që janë të pashmangshme? Unë bëjmë të folë për pjesën që ka planifikoj une. Rrymen, ujën, bërlovin, meteorina, taksat, edhe shpenzimet që mujnë me dalë për pajisjet të lëshme, për automjetet për pajisjet të lëshme. Për këtë tjera të gruja. Pas ka lënë mjaft përgjithësim të Po, apo thujnë drejtat e barabarë. Nuk është që, dhe më thënë ajo planifikohet që kjo ka pagën pak matë madhe, për mja lënë si mbarë këtina, po zakonisht të shkojnë krejt... Po jo, shpenzime shkojnë për familje, komplet, në funditës këtë bashkë. Nuk thëmë që nuk kemë shpenzime, edhe pas mundje kemi shpenzime, dhe më thënë e thash, po edhe tash kemi pak ma shumë edhe shumë ma shumë, po të i falendru familjet, kisha me thonë... Kemi arrit me kalu këtë sfit. Nusja, i ka tash një vjetë që është pak e përkushtume me problemet e saj, edhe me cilat, kisha me thonë kështu, në shosnin tonë, kër është burri smut, edhe gruja bjenë smut. Kër është gruja smut, është këtë familja, po. Po, na për fatë mirë, tash e kemi kaluat krizë dhe jemi në stadin e kapërcimit situatë. Mirë po, e mira krejt është që na kemi nonën, e cila ka një standard vjetër, që kur duhet me hargju diçka që ndoshta nuk është e nevojshme, se teknologjia, reklama, televizori, ajo... Ta imponon. Ta imponon, të të hajtë, edhe nona pyet, e çka të vynë, për shembull? Duhet me mendu. Edhe me mendu, po, që a vërtet ka nevojë, s'ka nevojë. Dhe më thonë, kjo është ajo pjesa që është shumë e rëndësishme për familjen. Me pas dikan që e vën një pikë pyetje. E dyta, në familjen tonë kemi bledh gjithmonë gjanat kur kemi pas akordimin e përgjithshëm. Madje edhe kur këshyrim televizor në shtëpi, e qesin në votë. A kena me këshyrë këtë po. Edhe zakonisht në hupis, minoritet, aty fakit, po. Se djali me nonën, qika me nonën se dojnë me këshyrë programin e njëtë, nona me rejnë, kështë që une i qaj durët edhe... E din që e kitë humbën, që shumë fillim. Une e provoj. Une kur nuk tham a din mi që durët. Gjithësysh provoj, po në ka herë fitoj. Ka një herë, rrallë, po, ka një herë rrallë. Po jam të doshë me thonë, gjdo gjatë që bëhet me akordim ose me pajtim familjar, mendoj që e ka suksesin familje. Jo vetëm në kursim, po dhe në krejt fusha tjera të jetesës përgjithshme familjare. Aja që nuk ka akordim familjar, aja nuk ka me pas sukses. U përmend ndikimi i jashtëm brenda familjes, sidomos tek moshat e reja, të cilët duke i pa shokët kërkojnë edhe ata një telefon prej modeleve të fundit, veshjet e modeleve të fundit. Sa keni pasur mundësi frymën e kursimit dhe të menaxhimit mirë ta përcjellni tek fëmijët e juaj? Tash më herët kemi pas mundësi shumë, sepse ka punu vjeri, ka qenë stomatolog, kemi pas kushtet shumë të mira, kemi pas financat shumë të mëdha, edhe kemi arrit jo vetëm fëmija, po dhe na gjithë me pas, domethënë, tregun me përcjell çdo gjë të fol teknologjisë së tyre, se jo thash garderobën ato e kemi pas vazhdimisht
Dhurata. Unë po flas personalisht për vete, po edhe për fëmijë, shumicën. Edhe këtë pjesën tjetër kemi pas mundësinë. Po tash edhe fëmija janë rritë, domethënë kanë fillu me kuptu që pak është tepërt shpenzimi çdo herë teknologjia, këto gjona që janë, po prapë se prapë ata janë mbushën matë... E kemi një mos pajtim në dy. Nusja është favorit që m'ja ble dëhonin, unë jam favorit mos m'ja ble. Edhe halo jemi. Kjo përfiton, halo, se me vota për mund, Jo, janë do gjona, domethënë që nuk janë të mira dhe janë që bën shpenzime, po kur e shet që janë më të mira se do tjera, e bën disa tolerime. Po menoj, jo, unë po menoj që ka mundësi me bën pak ma ndryshe. Po mësi komandantit generali që shdush për thët, unë se për ishe qarë. Mirë, me gjitha të nga kretë kjo bisedë që ishte shumë relaksuse me plët pika humorit të cilat na pasurut jetën e juaj edhe sfidat të cilat vetë se na i përmendet të cilat shpresoj të janë të kalume dhe të mos përsëritën dhe të mos përballeni prapë me probleme si që është shëndeti, që është kryesorja. Unë mora një mesazh që ju menaxhoheni mirë, kuptoheni mirë dhe kjo është qelësi i suksesit në menaxhimin e financave. Edhe kam shkru ma heret para 2-3 vjetëve si të kurselin 5 euro në ditë. Është duke telegrafi e ka të publikume, online mujtë me gjetë që kustë RTK-s. Aty shihet se ku mund është me kursy mas shumëti. Te e përmendën energjinë, ndoshta ne as për aplikujmë, po për shembull panelat solar janë diçka që investohet për 25 vjet, ose 30 vjet, edhe kursen tej mase, po se di pse se praktikojnë. Kosova i ka prej 186 deri në 222 dielli, për 365. Kështu që është një më shfrytzuar, mos më nejtë thatë. Në aspektin familjar, përderisa ka harmoni të jashtëzakonshme, po flas me të vërtetë jashtëzakonshme, nuk ka me pas asnjë problem. Se pa bukur me nejt ka pak, aty nuk është një problem i madh. Edhe pa një park puca ose pu matreja ose pa diçka. Mirë, po pa harmoni familjare është shumë problem. Nuk të duhan asnjë. E kjo ekziston në shtëpinë tonë. Kemi që pjesë me këtë zemrën teme, kemi të rregulluar e para, po. Kryesore në pas. Po, fëmija janë tash dhe dishëm, drimi i ka 18, tash të shku për 19, djela i ka 15, të shku për 16, në kemi 2 fëmijë, edhe ata tash kërkesat i kanë enorme, mirë po e kanë edhe arsyen. Kur janë fëmijë është vështirë me i bindë, po tash që janë rritë, e po shohin, e kanë pa dhe botën, se e kanë qëtit gjysën e Evropë, se gjysën e botë, a dhe në Amerikë, e kanë pa që bota nuk sjellët krejt për tonë njëjtë. Do të se cili ka atë akronin e vetë, motin e vetë. Unë vërtet ju falenderoj shumë që gjatë të këtë vikend të jeni pranë nesh dhe me shikuesit e RTK-s. Falenderoj shumë. E shpresoj të dëgjojmë lajme të mira nga ju. Faleminderit. S'ka Vetëm një përshëndetje. Po? Kam një person veçantë, është motra Serimbit Rita Berisha, që më ka nejtë shumë gati në Austri për 7 muaj, kishë dashur me përshëndet dhe me ju tregu gjithë shikuesve që ka njerëz të mirë dhe dashtun, përveç familjarëve që më kanë ndihmuar thash me financa, ajo është një kursimtare shumë e madhe, edhe që din me menaxhu shumë mirë parën. Ajo dash me kënë këtë program. Si dihet nëse vjen në Kosovë, le të na lajmëroj. Edhe ne duam të shfrytëzojmë rastin të falenderojmë gjithë ata që në një formë apo tjetër ndihmojnë familjet e tyre dhe familjet që dinë që janë në nevojë në Kosovë, se siç u përmend diaspora është një qelës shumë i rëndësishëm i suksesit dhe mbijetimit në vendin tonë sa i përket buxhetit familjar. Faleminderit edhe një herë që ishit këtu. Faleminderit qoftë. Kemi përfunduar kështu me këtë pjesë sa i përket buxhetit familjar që kishim zgjedhur si temë kryesore të kësaj jave dhe tash më kemi arritur që të jemi vetëm pas pak bashkë me këshillën mjekësore të kësaj jave. Sot kemi vendosur të flasim për diabetikët të cilët vendosin të agjërojnë. Ata duhet të kemë parasysh disa këshilla të cilat do të na i jap doktoresha Merita Emini Sadiku, interniste, endokrinologe dhe diabetologe. Vazhdojnë të jenë shoqëri me programin tonë.